SpaceX nisi misionin e parë të vitit 2023 me raketën Falcon 9 në stacionin e forcave hapësinore Cape Canaveral në Florida. Mes 114 satelitëve të misionit Transporter 6 ishin edhe dy shqiptarët, Albania 1 dhe Albania 2, të cilët u lëshuan të martën rreth orës 1:20 me orën lokale. Imazhet e lëshimit të satelitëve tan u transmetuan edhe nga kryeministri Edi Rama, i cili shkruan në profilin e tij në rrjetet sociale: "Ja dhe kjo, u tha, u b." Kryeministri e boli para lajmërimit për satelitë shqiptar në orbit që në tetor të vitit 2021, kur tha se ata dhe dronët inteligjent do të ndihmojnë për të pasur kontroll të plot mbi të gjithë territorin e vendit e në këtë mënyrë do të shërbejnë për çështje civile. Dy satelitët i kushtojnë shtetit shqiptar 6 milion dollar ndërsa koha e parashikuar për qëndrimin e tyre në orbit është tre vjeqare si pas parveshjes mes së agjensis shqiptare të mbrojtje civile dhe operatorit amerikan Satellogic USA Inch, të nëshkruar në 27 torë të viti që shkoj. Satellitet parashikot i apin të dhëna mbi birës e tokës, në vizjen e strukturave të rëndësisë veçantë, si përfaqen e zonave të përmbytura, zjarët, densitetin e popullësis, rrugët e blokuar e të tjerë. Shqipëria siguron gjithashtu të dhëna për kontrolin e ullave në, në raste të shkeljes. Më e rëndësishmja si autoriteteve shqiptarë është mali informatave për kultivimin e bimve narkotike.